Shiko, shoh që sidomos ke fëmijët janë të buzëqeshur, të lumtur, të kënaqen me atë që bëjmë neve. Shoh diçka shumë pozitive, është një trend i ri po më duket mua. Por mesazhi është akoma më i fortë, ai që përcjellim ne, që është unë tek ai më shoj shumë fort që ne zgjodhëm që t'ju freskojmë, ju zgjidhni mos na ndisni zjarr. Ne kemi parë të domosdoshme që mos ta afrojmë shërbimin vetëm në ambientet e punës tonë apo ambientet e qendrave shëndetësore, por të shkojmë edhe në terren, atje ku ka grumbullime të qytetarëve apo në pika turistike, ashtu siç kemi bërë edhe sot me këtë çadër lëvizje në qendër të qytetit. Njëzit të shkojnë a 4 herë.